është vit elektoral, por por demokratët të të mëdhjet qërëshori mbetet një mision për zhvillimin e zjedheve të lira dhe në këtë drejtim, kjo është beteja opozitës për 2017-ën. Gjatë një prononcimin në nënkretari i pëdës i Dipa thase votimi dhe numrimi elektronik është i realizuashëm, por maqëranca ka munges vullneti për këtë qështje. Ndonë se nuk është diskutuar në strukturat e partiz demokratike, Paloka nuk përjashton edhe opcionin për shtyren e datës së zjedheve, me qëllimin e vetëm, arritjen e këtyre standarteve. Ne kemi të bëjmë tu me një munges vullneti dhe as pak me munges kohë, për ne janë të realizbushme teknikisht, për nëse do të mbetej qështje, dhe kjo është mendimi im personal, nuk është se kemi disutua në Parti demokratike. Nëse do supozoj se një periud me e gjatë do të ishte e nevojshme për të realizuar këto zgjidhje teknike, do të thoja, nuk do ishte mendoj problem për ne, sepse thash qëllimi limi parë dhe kërësori është zhvillimi të tjera dhe të ndershme. Partia Demokratike nuk e konsideron opcionin e mos pjesmarjes në zjedhje, por numri 2 në pëdë, thotë se këto zjedhje nuk mund të zhvillohen me Edi Ramën Kryeministër. Gjdo opcion tjetër qeverie është i mirë pritur nga opozita. Në në kretari pëdës, para destabilitet nëse qeveria do të tentoj të manipuloj procesin zjedhorë nuk do të lejojmë që kjo qeveri të zhvillojë zgjedhjet. As nuk e mendon Partia Demokratike që mos hyn zgjedhje. Un jam i bindur që do të arrim të realizojmë këtë zgjedhje, por nëse Edi Rama do të këmbgul, vazhdoj me rrugën e tij për të dhunuar, për të vjedhur, për të blerë votën e shqiptarëve, sigurisht që kjo do të ketë konsekuenca dhe vetëm për stabilitet nuk mund të flitet në Shqipëri. Sërish demokratët përjashtoj një koalicion para zgjedor me LSOIN, Madje për palokën nuk ka venda spyetja që një parti opozitare të diskutoj për koalicion me një parti në qeverisje. DSI-a është një parti që sot është në qeverisje dhe të pyes është partin kryesore të opozitës nëse të të bëj koalicion me një parti që për qeverisë, kjo nuk duket normale. Me datën 18 qërëshor, qërë, pritet të mbajnë zjedet e përgjithshme politike, ndërsa Komisioni Posaqëm i Reformës Zjedore ende nuk ka kryer ndërhyret për katëse në kodin zjedorë.